Zyre vendore arsimit në Shkodër zhvilloi analizën për vitin 2023. Drejtoria zyres vendore të arsimit Brisela Kadia, teksa kërkoi një punë më të madhe të të gjithëve për të arritur rezultate dhe më të larta. Kadia theksoi se notën mesatare më të lartë e zë arsimi jo publik krahasimisht me atë publik dhe sipas saj është një prioritet për këtë vit I cili duhet përmirësuar. Arritjet mesatare në arsim I ka përsëri arsimi jo publik me një notë mesatare 9.4, krahasimisht me arsimin publik që ka notën mesatare 8.6, që sigurisht është një prioritet që duhet vendosur dhe duhet përmirësuar në vitin që do pasoj. Nota mesatare e nxënësve të qytetit është 8.6, krahasimisht me nxënësit e njësive administrative 8.22. I pranishëm në këtë analizë ishte edhe drejtori rajonal I arsimit Hasan Muça, I cili në fjalën e tij ju tha mësuesve se duhet të jenë sa më shumë kërkues në synimet e tyre. Shoh që nga viti në vit ju keni përmirësim në tregues, por nga anë tjetër jeni edhe shumë kërkues në ato që vendosni vetes si objektiv apo si synim. Padyshim në analizat të tilla gjithmonë janë reflektime nga njëra anë dhe nga ana tjetër shtrojnë rrugën e vazhdimësisë së vizionit tonë për të bërë më të mirën e mundshme, për institucionet tonë arsimore, për trupat tona pedagogjike, për nxënësit që neve mësojmë dhe edukojmë, po edhe për komunitetin me të cilin ne bashkëpunojmë. Në analizën e vitit 2023 të zyres vendore të arsimit Shkodër, morën pjesë të gjithë drejtorët e shkollave, por edhe një pjesë mësuesve të cilët japin kontributin e tyre në zhvillimin e brezave.